Gjatë shtatorit të vitit kaluar, në afërsitë të Muzeut Arkeologjik të Durrësit, janë gjendur tre furra qeramike që besohet se përkasin antiketetit të vonë, por për fat të keq dy prej tyre janë dëmtuar rënd nga shirat që ranë në dorë. Ndërkohë Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë dhe Ministria Përkatëse nuk kanë bërë asnjë përpjekje për marrjen e ruajtjes dhe konservimin e tyre. Furrat e zbuluar janë të veçanta, ndërkohë që për sa i përket strukturave, janë të ngjashme dhe me furrat e tjera të gjetura në vend. Lidhur me këtë rast, gazetari Geri Emiri, që ka ndjekur historinë e zbulimit dhe rrënimit të furrave nga shiu, thotë: "Paraprakisht gjatë gërmimit që po bënte një firmë private licencuar në arkeologji, dolën në dritë tre furra qeramike. Dy prej tyre ishin të ruajtura mirë dhe mendohet si përkasin periudhës paktën që nga antiketeti i vonë dhe mendohet që kishin shërbyer për prodhimin e enëve prej qeramike, tullave e tjerë. Fatkeqësisht gjatë rënies së shirave në muajin nëntor 2017, i gjithë kantieri i ndërtimit u mbulua nga ujë. Dhe megjithse një kontratë e lidhur nga firma ndërtuese dhe Agjencia Shërbimit Arkeologjik tregonte qartë që përgjegjësia për ruajtjen e objekteve është e kompanisë ndërtuese dhe e subjektit privat licencuar në arkeologji që ka bërë gërmimin paraprak, nuk u morën masa dhe për rreth 3 muaj i gjithë ky kantier u la i mbuluar me ujë. Pra objektet arkeologjike që ishin furra për qeramike u mbuluan me ujë, megjithse dihej që ato ishin shumë të brishta dhe prania e ujit do t'i dëmtonte. Si pasoi pas tërheqjes së shirave të ujit në muajin janar 2018, dy prej furrave suan dëmtime shumë të rënda, ndërkohë që një prej tyre u shkërmoi që do u thërmuaj gjitha. Dhe furra më e madhe psoi dëmtime të konsiderueshme. Furrat e qeramikës janë rënuar në praninë afër të institucionit të Muzeut Arkeologjik. Dhe shkresat burokratike të Ministrisë së Kulturës nuk kanë asnjë vlerë justifikuese. Kur dëmi është bërë dhe nuk po merret as i mas, edhe tani pas 2 viteve zbulim për të shpëtuar së paku atë që ka mbetur. Shirat mund të rikthehen përsëri, ndërkohë që furrat janë pjesë e kulturës kombëtare, që Ministria e Kulturës dhe institucionet e tjera përgjegjëse kanë për detyrë t'i zbulojnë dhe t'i mbrojnë.